Në gratë e fundit, diktatura komuniste kreu një nga krimet më makabre. Më 10 gusht të vitit 1988, u var militar në mes të kuksit, poeti disident Hafzinela. Pas 30 vitesh, bashkëshortja ti e mbetur e vetë dhe pa fëmi, kërkon drejtësi. Poeti Hafzinela është palur nderi kombit, një bus është vendosur në qytet, për ata që urdhëruan varjen e ti, nuk janë dënuar asnjëherë. Lavdia Nela, pasi vendos një tuf me lule në busin e të shoqit, shprehet se për 3 dekada, asnjë institucion nuk ka bërë asgjë për hapjen e dosjes së Hafzinelës. Femia Avdiu ka qenë kriminali më i madh i kombit shqiptar. Krye kriminalja Fatmire Laska. Agim Hoxha ka qenë kryetari i gjykatës Kuksit. E Kuranisaj ka qenë ministri i mbrenshëm. Prandaj Nikola Qelmi, prokurori i çështjes. Unë kërkoj nga Spaku, në rast se është Spaku për gjithë popullin të na hapë adresin, jo partin pushtet vetëm me mbajt. Duhet t'i çojë para adresi këto edhe të marrin dënimin të merituar. Poeti Hafzinela, pas një kalvari vuajtësh dhe internimesh në kampet famkeqe të komunizmit, u burgos në burgjet politike të Burrelit dhe Spaçit, e më pas, në 10 gusht të vitit 1988, u var në qendër të qytetit të Kuksit me akuzën e tradhtisë lartë ndaj Adeut. Unë u çoj mbaj mesazh ndërkombëtarëve. Ambasadës të Shteteve të Bashkuara, Shillit Evropës, që mos të rrinë, gojen e kanë, si ti kanë, veshët ti kanë. Pse asnjëherë nuk kërkon nga politika jonë që të hapen dosjet, pa i hap dosjet, pa i pa kriminalet para adresis, nuk jam e qetë. Edhe bilet do t'i shojë dhe në gjukatën e Hagës, në rast se nuk do vazhdojnë të më të mjapin drejtësi. Pas 30 vitesh, Bashkia Kuksit në vitin 2018 vendosi busin e ti dhe rindërtoi shtëpinë muze në Kolovoz, fshatin e Lindjes, ndërsa emrin e ti e mban gjimnazi i qytetit. Po kështu, poezitë e poetit pan dritën e botimit 2 vite më parë. Jan 5.548 vargje që poeti i kishte shkruar në përqelit dhe kampe si dëshmi e vuajtjes kolektive të një populli.